Gjatë punimeve që janë kryer dhe kryhen, në zonë muzeale po dalin në drit element arkeologik dhe historik të pazbuluar më parë. Raste konkrete janë hasur gjatë ndërhyrjeve për kaldrëmin karakteristik në zonën e pazarit, si dhe muri antik i zbuluar para disa kohësh, gjatë punimeve për parkimin në toksor. Specialisti pranë drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore, Vaso Polo, është prehur se gjatë këtyre ndërhyrjeve duhet jetë prezent një arkeolog për të monitoruar situatën dhe duhet të rritet vëmendja ndaj këtyre gërmimeve. Dërtika Gjirokastër, si supervizore e punimeve që kryen në Gjirokastër dhe më gjërë, në punimet që janë bërë në kaldrëmin e Gjirokastrës, ka të gjitha evidentimet që janë bërë, janë fotografuar dhe janë konservuar. Në të gjitha raset atje ku kanë dalë mbetje arkeologjike të vjetra, të cilat kanë pasur vlera, në bashkëpunime dhe me institutin, ne i kemi verifikuar të gjitha. Ato, çdo njeri mund të t'i vejë dhe t'i shikoj të instituti për të gjitha këto rastet e para. Firma e cila miret me zbatimin e punimeve, është në këto kushte është detyruar të prenotoj një arkeolog të licencuar i cili duhet jetë prezent në kantier në të gjitha punimet për evidentimin edhe të rasteve më të vogla të mbetjeve arkeologjike. Në kaldrëmin e Gjirokastrës problem të tilla raste janë gjetur te pazari në disa vende në punimet që janë bërë dhe këto janë identifikuar. Gjetjet janë 400 vjeçare, të paktën ato që kemi gjetur ne janë 400 vjeçare. Rreth 400 vjeçare. Ato do të saktohen nga specialistë për katës për të vërtetuar pikërisht datën e ndërtimit të tyre. Zona muzeale e Gjirokastrës është një thesari pazbuluar ku gjatë çdo punimi janë evidentuar zbulime me vlera historike dhe arkeologjike.